Mirë pa që keni në prej pas burgosit balës ju lidhje me këto vajzat. Qysh ka vazhdu pas taj, a keni vazhdu me tjetë, apo Nuk kam qenë ma e kyqër kështu në ndonjë organizat, nuk kam qenë. Vetëm me shoqëri, bisedat ka qenë të kraha studimeve, brenga e jonë ka qenë liria, qlirimin nga Serbia, Republika, një formë për me pas një lirimat madhe. E kemi mendua dhe luftën, po kur erdhi lufta, ne i patëm fëmijët e veçël, djalin vetëm një vjeç, u dashtë me ikë për Shqipërisë prej shtëpive në nxorën këtu. Në vitin të alë të një, vitin... Vitin të masë ka qenë demonstrata e partë, të alë të një të, a kemë dit jo para prakisht që po organizohet të qka? Jo. Me 11 mars, unë kam qenë në punë atëherë. Në kom punu në Slatinë, si absolvente, po pa ta arrit një shok i babës e lëshoja dë vend punës, qysh ka mujta i binakulla, edhe i ka qenë me babër një dënuar, edhe më ka thirë kom shku në punë. Kom fillu punën një janarë. Me 11 mars, vlau vënu shumë, rabiti, vlau i madhë. Mas me e është, po se dy vlazën i kam, motra nuk kam. A ju vënu ta natën e erdi kur erdi më nxes. Qka u bo, kur po të regon. Qysh ka ndodhë në gjarja, jenë mbledhë të menza studentve, ta natën të rëthun prej policisë, qysh i kanë shpërnda. Edhe ndjeva vetën keq, pëse pas në qene informume edhe po, edhe si pas gjitha gjasave ka qenë si jo shumë me organizim të madhë e momentit, e qastit aty. E unë si e kam pas shtëpin aty, nuk kam shku në menz me ushqy edhe se kam pas atë fat me qëllu aty. Po pas taj në të gjitha demonstratat kam marrë pjesë, prej një prillit, dy prillit, shkojsha në punë më nxes, e kam pas ndrimin prej punës në demonstratë. Deri... Qa keni po në që ato demonstrata? Qysh ka qenë balafacimi popullet me rendin atë e ligjin? A po zbun fizike? Demonstrata e një prillit ka qenë shumë masive. Qysh dihet edhe prej historisë, prej fotografive që i keni po. Në kanë ndjek njëherë me gaz lëtësjelës në shpërndonë kësaj rrugës mbi kuvendin, prapa teatrit. Pastaj për sëri jemi grumbullu, kemi dalë mbrapa ndë i ka po është të sheshi Skënderbeut, edhe kemi qëndru me orë të tana, mbrahoritje, dikur për sëri në kanë qitë gaz lëtësjelës, jemi shpërnda. Me 2 prill ka vazhdu nëmbi menzën e studentve. Këndo, brohorit, edhe rruga ka qenë duke undërtu. Gypat e mdhajt kanalizimit, djemët studentët, policia e poshtë, të menza studentëve, ne i të rëkullisëshim gypat të poshtë. Aty është vra pastaj një nuk më kujtohet emri kush është vra, po prej një familjes, prej sërbe, thoi që në është vra aty mbi student, mbi përbal menzë studentve. Në sërbe vra? Jo, një shqiptar, një student, po nuk më kujtohet emri. Po, sa më Edhe, kështu kanë vazhdu Me 11 prill të mandej, kemi shku në vizit të baba. Në Mitrovic, sa në atë kohë ishte ajnë Mitrovic. Me 1 maj ka nërë dhe në Burgos, të dhe të njëtën. Edhe nuk deshta njëherë me
mëse sëllova në shtëpi, e mora lajmin për kontrolën e shtëpis, edhe kom betë të dajtë. Mande kom kalu një legalitet deri me 4 gusht. Kam tentu pata disa medalje jashtë, qëllimi ka qenë me marrë një pasaport falca, por nuk arrita me siguru, edhe me 3 gusht e vendosa me përshkoj në burg, sa të më dënojnë, të më dënojnë, kry dënimin se nuk jetohet në ilegalitet. Keni ilegalitet me jetu që shka qenë? Nush, keni jetu dikun në... Në për disa shtëpi, po kryesisht të dajtë këmë qëndro. Edhe të një shoqënja, një javë, një Besa Halimi, po tani është ndjerë. U ktheva në shtëpi, u përshëndeta me nonën edhe i mora një valigje me rroba, shkova. Kur shkova nuk ishtë qena i një fajk nura dhe Lutfia Jazi ka qenë ai operativisti kryesor që më ka marrë në pytje. Nuk ishtë qena aty, tha dilë edhe pak e shëtito. E jam avonë. Isha me vlaun, shku me bëm me vlajnë e vogël, Ylbirin. Hajde, thashtë të bëjmë një fotografi, se pale kur shiheme. E bëm atë fotografi, e kisha flokë të gjata. Shma këta pale që ka bëjnë me shkullin flokët, hajde për shkoj për prej flokët. Jam shku prej aty, ma dhanë edhe një rast, mi prej flokët. I preva, ma ndë jem u ktheva aty, hyna brenda një natë e kam kalu aty. Në Prishtinë? Në Prishtinë, sekretariat. Në pytje, oferta, një si doj gjyshit ka qenë i bush klokoqi. Erdhë tha, hajde po dolim, pepim ka një kafe, edhe trego krejt që ka ki me trego. Edhe shkotin shpe. Trego kusht ka shtije, kusht ka thane, qka t'ka thane. Me ty nuk kam punë. Da jemi tafër në familjarisht. Jo shumë tafër, po doja baba i ti doj i gjyshit. Me ty edhe në këso mënyre nuk kam ardhën me bisedu. Edhe prej ati momenti ma ajo është largu. Të nesërën më kanë e kanë vendosë për para burgem, edhe më kanë dërgu në Mitrovicë. Në Mitrovicë më ndaj kanë qenë marjet në pytje vetëm natën. Orët nuk ne kanë leju, po mas i bishë, në ora në nëndë kemi pas me ra me fjetë, mas i anazin të gjumë, as nazin të, po natën vonë, mas 12-ve, dhe ishin në mërshin e në nëgjershin prej burgut në sekretariat aty. Ofër kanë qenë me burgun, Mitrovicë. Edhe në pytje natën. Provokimet ndryshme. Jo, a i ka thonë, jo, kështu ka thonë, jo. Po gjithmonë... Jo, sa shoqeve. Ma pak. Krahësuar me tregova për rrahjen që i kanë bëhë Hatmanë Haradinajt edhe Mihrije Krasniqit, e jamja nuk është për më përmendë. Më tregu që jeni këni shku faktikisht vullnetarisht në burgë, që ishë kanë qenë këto hetimet? Sa kanë zgjatë hetimet të dhe në shpëllë? Hetimet kanë zgjatë 9 muaj. 5 muaj e gjysë nuk kam pas drejt as vizite, nuk kam pas familjen fare, veç kanë ardhë gjithë dy javë pakot me ushqim, edhe rrobat që i marshin me i la, sa aty s'kemi pas kushte për me i la. Pa vizita do të thot 5 muaj e gjysë, mandej kam fillu vizitat
dy herë në mujt, prej me të parën edhe me të 15-ën, me kush në qenë ditë pune. Mm-hmm. Më thatë që njëtën ko keni qenë me babën? Në njëtën ko, babën e patën këthy prej Sloveni, se kanë këthy në burgun e Mitrovicës. E baba i ka pas vizitat vetëm të, dje, të shtundën nëse të djelen për vikend. Kështu që në nësime e është dashtë me ardhë në Mitrovic për ata 4 muaj, 4 herë në muajt. Dimni ka qenë më i vështirë, atëherë veturë nuk kemi pas, me autobus, prej stacionit autobusave, më ndaj burgu ka qenë bukur largë, kemi pas, nona ka pas mas fështire në atë periud. E, ju, qëfar atë akuzë keni pas për e një gjithu? Në akuzë për pjesëmarje, në qëtu i kam këto... Për pjesëmarje në demonstrat edhe kunder shtetit. Kundër revolucion. Në aktgjykim pra shkruan, është fajtore, sepse me qëllim të rrëzimit të pushtetit të klasës punëtore dhe të punonjësve, minimin e rregullimit shoqëror ekonomik të përcaktuar në kushtetut, thyrjen e vëllezërim bashkimit antikushtetues të rregullimit federativ të RSFJ-s, me 1 prill 1981 mori pjesë aktive në demonstratat armiqësore, që janë organizuar dhe zhvilluar në rrugët Ramiz Sadiku dhe Marshali Tito në Prishtinë dhe atë prej kohës 13:30 deri në orën 19:00, thash kanë qenë shumë gjata. Me qërast, bashkë me të tjerët, bërhoriti parolat me karakter armisor, Kosova Republik, lirën i shokët nga Burku, i duam shokët, e të tjerë. Kjo ka qenë akuza kyqe. Qështë me dojnë që kanë ardhë atë dirit e ju që kanë zhvillu një? Zvullu në fotografi, si për mes fotografis, pjesëmarje në demonstrat. Janë ato fotografi, po janë, më kanë tregu fotografin. E shkaku, aty ka pas edhe të tjerë, po e identifikuar si e bia e Kadri Osmanit, janë Burgosan. Gjykimi që shka qenë, ju individualisht i mund? Veç vetë, nuk kam kontentu me mbashku me shokë, po në thashë që ata që i kam ditë onë edhe kam ditë që s'ka lidhje me të tjerët, në emnat e tyne nuk i kam përmend kur, edhe nuk kanë arritë me mbo bashkë me kërkan. Edhe jam dalë vetë në gjyqë, më kanë dënu 2 vjetë, pas përfundimit të gjykimit, më kanë dërgu në burgun e Lipjanit. Ati ka qenë pak ma e lirë, aty më ndejëm njoft me Gjyle Krasniqen. E pas burgut, jëm njoft me Lumnia Zemin, për cilin kisha dëgju edhe në burgun e Mitrovicës, kështu kemi qenë një kosisht të burgosur, apo qysh komunikojshim nga dhoma në dhomë nga njëherë, kërë dishim që nuk janë gardianet aty. Nga njëherë në mashtrejshin, dalëshin me qëra, i hjekshin taket, edhe një rast që ka qenë ma i vështiri për një kadrien, kadrie gashin. Dul gardianja fevzije, në bjëm një s'pëm kujtohet. Ka dalë me taka se dëgjoheshin. Edhe unë byllë dira, ajo i ka heqë takat e u këthy në zyrë, e na nuk e kemi vrejtë. Na kemi fillu me këndu, me bisedu, edhe në moment kër janë qelë dyrt, njëna pas tjetërës. Edhe kënde kanë po se ka ardhe, ka po, të ishin shpion ka ajo që është vrima ndirë. I ka vrejtë, na jemi... Dhe pas kongës e pas bisedës nuk i kemi vrejt që ajo është këthy, se është këthy mënyrë tinzare. Mande e kanë marë kadrije gashin, në Fatime Senikon prej dhumës tonë,
gjylen, prej dhomës tjetër, ka drie gashin e kanë pas rrash shumë keq. Sa të ishën ja ka lëndo synin, është prej synit shumë keq, një kod shumë gjatë ka pas synin keq. E ka qenë rast ma i rand që ka ndodhë dhe që kemi përjetu keq. Qysh ka ndodhë për komunikimi juve, shoqen e brenda burgut? Thash, kur na i merte mendja që dollen në i paunguz ata edhe natën së dëmës, me ndeshim e kemi shfrydzu për me trokitje në mure, kemi pas republik, kushtetuti, jam e hatër, jam e luftë, kemi pas rritëm. 2-3 herë, prej dhomë në dhomë, edhe kur nuk ndëgjoj asë një zhurëm tjetër, na i reagimi gardianeve, pastaj zhvilleshim bisedat ndryshme. A ka pas për shembull? Me ditë kush erdhi, kush doli, kush shkoi, kush... Informata, kur vishin, se në të tëltënitën gjatë prej një prillit, derin, thëjshin që ka pas edhe mbi 20 të burgosura në një dhomë. Se vetëm 4 dhoma kanë qenë për vajza, e ka pas shumë, kështu të burgosura për kundërvajtje, nga 2 muj, nga 1 muj, ka pas shumë. E në fund të në ma vonë kam shku, atëherve që në liru, prej 4 gushtit nuk ka pas fort shumë, po ato para praket të regojshin që kanë qenë dhoma të stërngarkume. Brenda burgut, a kemi pasëve aktivitete që ju kanë shtime do punë ose diqka? Qështë e kemi kalu për shumë ditë? Mitrovice kemi pas shëtitjen 2 herë në ditë, ka 15 minuta, një bar i rëmbullakt, se burgu i Mitrovicës është i rëmbullakt. Në burgun e Mitrovicës nuk në kanë shtime punu. Po shëtitjet i kemi pas 2 herë në ditë, si dhja e dini, burgu i Mitrovicës është i rëmbullakt, edhe thojnë është një arkitekt kushe ka punu, më duket thojnë që ka bëhë dhe vendvrasje ma vonë. Është folë kështë. Është i rëmbullakt, brenda burgut rrethi pastaj shëtitoria, edhe ajo është i ndomë në katërsh. Këtu në këtë mesën këto ka qenë ajo roja, që ka qenë gjithmonë në vëzhgim, ne kemi dalë edhe është dashtë me usilë në rrethë shëtitja, durët pasë. E ne mundoheshim me naj kollitje, me naj veç me shkaktu pak zhurmë, me tregu se jemi gjalla të së po frigohemi, të mundu kokën lartë, me kësi shenja, me tregu një krenari për mësë me marrë me ditë ata që ne nuk jemi pendu për ato që kemi bëhë dhe nuk po na vjen keq që jemi në burg, se kemi qenë për një çështje kombëtare. Ky ka qenë, e burgu i Lipjanit, na kanë shtime punu. Njëherë më kujtohet në, dhe dhe kom di vetën keq, dhe nuk di shpesh më kujtohet pëse s'kom reagu, dhe pëse kom shku me fshi zyren edhe shtëpine zyren drejtorin e burgot, një shpresa ku që ka qenë drejtorish. Me fshi gjamat, me fshi zyren, me po ajo ka ndodhë një herë, ma atje s'kom shku. Mandej në kanë pas qurneve të burgosurave politike në kursin për rroba qepsi. Kursin për rroba qepsi, e kam një farë, në i kanë pas zonë një farë certifikate, e kam edhe një diplomë të burgot. Kemi qepë pelena për spitalin e kanë pas pru njëherë. Atëherë në 82-ën, thanë nuk ka spitali pelena, ato i kemi qepë me knaqësi, se e dishim që përshkojmë për spitalin e Prishtinës. Aty ka qenë jeta pak ma e lirë, televizionin e kemi pas,
Po, rralë që kemi shëqo, mblidhëshim shoqet gjatë ditës, kanë qenë disa gardianë në besat mira, një farë bedria më kujtohet, që nuk në kanë pengu edhe kur kemi mbledh pas pavionit në barë, në shëtitore, edhe kemi këndu, këngë ndryshme. Këngë patriotike. Patriotike, sigurisht. Po i bjen era rreth e zeza, kjo më kujtohet mas shumë te. Me Gjyle Krasniqin, me Dinore Curin, edhe ajo ka qenë e dënu me 13 vjeta, prej vëqëtërnës. Zdia keni intervistu ata, keni bisedu, do këtë. Edhe me Dinore Curin, Drita, Shkurte, Kuqi, edhe ajo e Deçanit. Tjera të burgosura politike dhe Gjyle Krasniqin, nuk po më kujtohen që jem taku aty. Ka pas për vrasje, disa gra, po arsyen pse kanë po vrasjen ato, ka qenë arsye tyne, po kështu kanë qenë më pa gra të mira, s'kemi pas probleme, s'kemi pas konflikte. Po, edhe në kanë dasht. A keni më bojnë të shtanë njëherë greva, urije, për në një me më plëcim në një? Njëherë një greve kemi bo për Gjyle Krasniqin. Se e qunë vetëmi. Nuk di arsyen pse e këshin qunë vetëmi. E na e bëm një greve, pastaj e lirun. E ditën kër jam liru, në nëntor, me 18 nëntor, ka qenë dita ma e vështirë. Se Gjyla e pat një krizë shpirtërore, ndjehu vetën keqë, unë po dalë, e boni një reagim, mandej i dhanë qëtësusë, nuk e di atë ditë që shkom dalë prej burgut. Ma me dëshirë kësha najtë atë ditë, e me unë da një mënyrë tjetër prej Gjyles se ashtu që shkom da. E mandeja ta e kanë marë, kanë qunë po zharefcë. Ajo ka pas vujtje shumë të mëdha. Se kanë cimitur e kanë keqë përdorë një... Tregoj ke për një farë punëtori operativ i bajës a i Ljuma, Mehmet Ljuma. Që ka bo që mësë me tregu shokte, me... Ajo ju tregon mësë mire, kur nëse keni rast në bisedu me te. Se jetën tash në Zvicër. Sa ka qenë dënuar, nuk e di. Ma shumë se i dënuar. Ndoshta ma shumë, se në mitë atja në Pozharef, se ka vazhdu bajtje në burgët. 2 vitet kjo ta i kemi në bajtë ato, apo... Jo, unë i kom bajtë 15 muje gjysë, se gjyëgje 3 muje gjysë, para se me fillu hetimet, nuk mi kanë logarit fare. Mandej, gjyëgje suprem ma ka heq në vetë, e burg i kom majtë 15 muje gjysë. A ditë kur keni darë të mbullu në tregut, po, a ka qenë dikush me ju prita, a keni di që po, keni darë sa? Po, a ditë. Besa për një ditë, nona e ka përgatit drekën e një ditë ma heret, pse prej datës qysh jëmë burgu se qysh e ka logaritë, mu të nestrat më kanë liru.